Vëmëro dë pëmëneja sfidon lësë dëmën, i e për dhe një afafat për dorzimin e listave për këshiltar dhe kandidatve për kryetar komunësh. Propozim më i rideri të këllësë dhe mëja opozitare si pasantarit e Komitetit Ekzekutiv të kësaj partije, Zuran Stavrevskit, është bërë për hirtë interesave shtetrore dhe në drejtim të tekalimit të, të ngërqit politikë. Vëmëro DPMN-ja propozon që listat për këshiltar dhe kryetar komune është të mund të dorëzojnë të rrimë të 3 mars në mesnat. Ky propozim nuk parashe edhe shtyrjën e datës e zgjedhjeve pasi si pas Stavrevskit, a fati është i mjaftueshëm që të gjitha partit politike të mund të dorëzojnë listat e kandidatve për këshiltar dhe kryetar komunash. është. Me gjitha të që kjo të arjet nevojit e ndryshime në kodin zgjedor që nënkupton edhe këthimin e opositës në kuvend, për caktimin një afatit të ri për paracitjen e listave të kandidatve për këshiltar dhe kryetar komunash që zgjaste dheri më 3 mars dheri në ora 24. Gjetë këtia fati, të gjitha partit politike do të mund të i parashtrojnë listat. Kjo procedur do të mundcohi me ndërhyrje në kodin zgjedor dhe ka të bëj vetëm me këto zgjedje lokale. Në rrasë se lsdm dëmëja sot e pranon këtë propozim, nesër në një seans të jërzakonshme të kuvendit, do të miratohesh ndryshimet në kodin zjedhor dhe të njëta do të hynin në fuqi më njerë, deklerojë Zoran Stavrevski, antari Komitetit Ekzekutiv të vëmërot dëpëmënesë. Nga partia e Grujevski, që prejnë të vedishëm se që kjo të arjet nevojit e dialog politik dhe këthim të opozites në kuvent. Në drejtim të dekalimit të krizës politike, rezultate pozitive do të kishte po qësë lësë dhe mëja, si edhe vendim për këthimin e grupit të saj parlamentar në kuvent, me qka do të vazhdojnë të dialogu politik për të gjitha që është i të rëndësish me thazuran Stavrevski, antari Komitetit Ekzekutiv të Vëmërod dhe Ndryshe sa u përket në të 24 djetorit nga vëmërot dhe pëmëneja mbetën e qëndrimin për formimin e një komisioni i cili do të kishte kompetenca për zbardhjen e rastit. Për partijën e Gruevskit, mbetet i pranuashëm edhe propozimi i presidentit Ivanov. Për vëmërot dë pëmënen, propozimi i tyre është konstruktiv dhe hap mundësi që LSDM-ja të kthehet në proceset politike normale dhe të mundësoj vazhdimin e proceseve integruese të vendit. Në të kundërtëm, po që se ky propozim refuzohet nga LSDM-ja, atëherë shiet qartë se Cërvenkovski dhe partia e ti kam qëllim që të shkaktojnë krisë politike e cila do të shkaktojnë ngecje në procesin eurointegrues të vendit.